Në kushtet që ky djali, Miri, që është një djalë shumë i mirë dhe unë e kam mik, që nuk e di pse ka zgjedhë këtë kartë, se kjo nuk është kartë Po atë s'e dimë as ne. Duhet të ishte në radhë të parë i ndershëm me bashkëshorten që e sheh jashtë, e cila sado që do të bëjë gruan gjermane liberale, Bravo. Që kur e sheh në këtë lojën e flirtit që është gjysma e rrugës drejt materializimit të një historie, si çdo grua tjetër që ka një fije dinjiteti, që ka një të vetëndjerë, që ka edhe një debulesë për atë njeriun që dashuron, nuk ndihet mirë. Ja. Dhe mendoj që ai e ka vendosur në një karrige jo të rehatshme. Po më motre po po ti je gjithë mendje me këta ti je gjithë mendje më motre o po ti je gjithë mendje dëgjove dëgjova e aq sa qime kam unë këtu te kjo koka ime aq tru ke ti mos paç pesëfishin hë Atë po themi dhe ne më ti, çupe. O këta, atë po themi dhe ne më motre. Kemi një muaj, kjo këtej na ka vajtur. Nuk kemi kundra ne pse ai dashuron, përse bëre ca shembuj të, të Hollywoodit ti, ande matan. Se nuk i nga, nuk mezi mbaj mend emrat e këtyre, emrat atyre atje. Por, ta kam muhabetin, E the mirë demek që nuk edhe neve edhe dhe ne si publik ose unë si publik për shembull nuk kemi kundërshtim ne pse dash pse le ça thot ai më ai e foton fare ai s'ka ai e paragjykues ai hyn paragjykim që thot 46 50 ky e 23 kjo po jo më jo se tash mos më fusi të flas me ato fjalë të kështu po hë se nuk ka gjë nuk e gjen gjë nuk i bie të fikt muhabetit po ta kam llafi që Ë, nuk kemi kundër pse ai dashurohet ky 50 vjeç me 23 vjeçaren. Nuk ka fare më motre, hiç. Zemra ndjen, ohu. Ai i uruar, ai i uruar shpirt, ka nevojë për dashuri derisa të çojë të dali shpirti, derisa dali nga trupi. Po që s'jemi kundra për të neve që pse do dashuroj, pse që pse po do, do dashuroj këtë çupën. Ne jemi që s'na pëlqen për shembull, është që është duke u deformuar një lloj raporti babe-bi, siç tha ai fillim e dua si vajzën time, e parë punë s'kjo, ja. E dyta jo më pak e rëndësishme është që ka atë gruan, mirë e the ti, ajo është ulur ka rrezik është ulur në karrige që s'ndjehet rehat. Jo që s'ndjehet rehat, pasi ku ka gjemba, e ke parasysh këta, dëgjo vllajën tënd tu ti tash. Ne në mshat ma herës, neve bënim mur. Edhe kur hidhim brezin e murit lart, neve thynim shishen e vunim xhama. Për të mos u kapur, mos t'u hidhur hajduti ose për të mos u kala, ka, kështu, bërë pilikunzi fëmijët. Edhe për të mbrojtur me pak fjalë. E kupton? E njëjta edhe karriga e saj, sikur të keve ka, xhama ose gozhda në karriget. Ashtu ndihet ajo e pa ajo, mbase edhe, po mbase edhe është kështu me open mind, open mind, mbase edhe open mind ajo. Po që ta kam muhabetin neve për shembull, ne këtej, raca jon këtej, jo perëndimi, Gjermania. Këtej, mo, këtej nga jemi, neve, neve nuk, nuk na duket e, e mirë kjo, se tash po ta bësh, po ta normalizosh siç e normalizon Monika, është Nëse Monika normal, ka normalizuar shumë e shumë situata më të rënda për sa i përket asaj që ka qenë pa hyrë në Big, po tash i flasim për atë që Big. Le ça thot Monika, dhe ke mirë. Kaq, nuk normalizohet ajo gjë, se të gruaja atje, tash i nxjerr atë aty, po nuk ka, nuk ka mundësi. Këtë jemi dhe ne me pak fjalë muhabeti ti motre se tash na kënaqe fare sonte, na kënaqe shumë këta sonte, po edhe pse me thënë drejtën, e mira të ishe ti dhe Arbri, me qenë realist, me qenë realist, se jo se ashtu po Arbri ne, Arbri ka perlat e tija. Po që të kam muhabetin, je mirë, se na ka enjtur Monika e po e normalizon, po e, e, e paralelizon në një lloj situate gjentilizmi sjelljen e Mirit. Jo me jo. Po jo tani se lesh nuk kemi në syne, shofim. Më kënaqe sonte këta. Hajde, pa çuratën.